Greqia është në pritja të hapit të radhës së kreministrit Edi Rama, a lidhur me ngërqin e kryuar në bashkine Himarës, pas të krye bashkja e zjedhur Fredi Beleri endë nuk lejoa të bëj betimin. Kështu e njësë artikutën e përdiqme a greke Kathemerini, e cila shkruan se Athina është në pritja e të nismës mësë radhës të qeverisa Edi Ramës, për të ka përcër konflikti në mërdonjet greko-shqiptare, e cila është ka këtuar kryesisht nga ndalimi e izjatur i, i krye të zjedhur të Himarës, Fredi Beleri të arjorë Gëgorën me një kërë bashkjak transitor të mëruar për e tim. Pak para kryshlindjeve, Zoti Rama kishte shpalur efektivisht shkarkimin e krye bashkjakut në detyr Jorgo Goro, i cili është shumë si zjedheve të maj të kaluar. Nga zyra Goro së fillimisht u bë ditur sa i sënon të të largoj nga posti, ndërsa Zoti Rama kishte në sy tri zjedhje. Me gjitha të, nga një ranë, vështërsia pranimi të propozimit të Ramos nga tre persona dhe kryesisht letra Zotit Beleri nga Burgu, se ku shdo që merë përkosisht postin e kryetarit të bashkis, duhet jetë të jetë një nga k 23, dhe të samo te për që ajë nuk mund të jetë nga një zonë tjetër jash komunës e imarës, efektivisht anulluan nismen e ramës. Mëteje për ditë që me ashtetit Helen jep një vërmbledjet të sfonde diplomatiku po shvillohen gjarjet, duke ju referuar dhe deklaratave të ministri të jashtëm të Mikli Hasani, i cili u shpre se për po shvillohen negociata me spallëve për të gjetur një zgjidhja, ka themerin në ndarët e të këmarveshja e detit me Greqin që për i të të shkoj në hag, duke të se ministri jashtë të më justifikoj ilonjen pezull të kësaj qështje me mungesën e autorizimet nga ana e presidentit e Republikës. Kjo është sigurisht një manovër e vazhdueshme e diplomacisë shqiptare, e cila vonesat ja atribon presidentit aktual të vëndit. Përfundon artikulli ka